Unele detalizări că referă se Radio Televizion Prishtinës derim tash nuk primi se vjetë kemi pasë ilustrime, mi pasë ka nevoj një këtë mundu të nëzirë një dhe ashtu si shdi, nuk është do. Për ju që për ju spjegoj që në kohën komunistë, të gjithë ata që pak ka qenë marë vetarë, të tjerët i kanë dhe. E ata që kanë qenë viktimet e tyne, janë jashtë. Dhe më thanë, jo i diplomuar, i arsimuar. Njësë televizive, bazët e emisioneve të pare, na i kipë, na i lera. Po shpur, s'ka kur gjë, asë gjuën Shqipe nuk është kajë, përdorë nuk është kajë. Asë jemi munduar që të sajojmë, që të t'i afrojmë edhe një dhuzë qka ka shpijë. Degradimi është do gjë. Asë aktim nuk, mirë po ka. Zhvillimi i Radio Prishtinës ka shkruar krahas zhvillimit të kërkesave të shoqërisë sot. Pra, fal zhvillimit të teknikës e të aftësimit të kuadrit përkatës profesional, është gjeruar e begatuar edhe radioprogrami. Ashtu që Radio Prishtina bëhet institucionu i fuqishëm informativ, arsimor, kulturor e propagandistik, si në vend ashtu dhe jashti. Thjesht bëhet pjesë e pandashme e jetës dhe qenësisë sonë. Pas plenumit të Brinonëve të vitit 1966 dhe të mposhtjes së forcave shovene sërbumave, krijohen kushtet e favorshme politiko-shoqërore edhe për nacionalitetet deri atëherë të shtypura siç ishim ne, ashtu që më 26 nëntor nga studio televizion të Beogradit për herë të parë në historinë tonë kombëtare ekrani televiziv foli Shqip. Me zhvillimin e mbetem të shoqërisë si dhe të kërkesave të saj në këtë lëmund, me 15 maj të vitit 1973, Kuvendi i Kosovës e themeloi Radio Televizionin e Prishtinës. RTP-ja u bë pushka më jehuese e kombit, përkatësisht u bë sinonim i qendresës kombëtare dhe fanar i armërisë sonë. Nga gjiri i Radio Televizionit të Prishtinës dolen emret legendar që në nderoj, si Nëgjmija Pagarusha, Zuhra Mulja, Gjakush Qapari, Petrit Dushi, Skender Gjinal, Akil Koci, Besim Saraciu, Ekrem Kryezësiu, Rdov Sopi, Fari Beqiri, Fitim Domi Mijaram, Qamili i Vogël, Ismet Peja, Musa Piperku, Rasim Salihu, Rifat Kukaj, Asim Lokaj e të tjerë, që kanë lanë gjurëm të pashlyshme në krejim të rinë tonë kulturartistikë. Të vedishëm se për vendet e punës duhet edhe të vdiset, në vitin 2005 e organizuam greven 11 ditë të uris me 5 kërkesa. 1. Këthimi në punë, 2. Kompenzimi për 9 vitet e shkuara, 3. Pranimi për vojës 18 vjeqare, 4. Mos lejimi i tjetërsimit të pasurisë RTP-së, si dhe 5. Zgjidhje çështës së punëtorëve me kërkesa sociale. Pas premtimit të qeverisë se do të na plotësoj kërkesat tona, e ndërprema, por pafytyrësisht na mashtroi keq. Ndërkaq me 5 korrik të vitit 2008, për të realizuar 5 kërkesat e cekura, e organizum grevën e flejimit dhe pas 40 ditve me 13 gusht e mbyllëm me premtimin dhe nënshkrimin e memorandumit në mes të këshillit grevist dhe qeveris se Kosovës, por edhe këtë herë na mashtruan. Për ndim vazhdimisht po drejtohemi edhe shteteve të kuintit, por nuk ka ndonjë lëvizje. Krahas që nga viti 2000 jemi në procesin gjyqësor për fundimin e së cilit po e presim, si dhe u jemi drejtuar Prokurisë së Shtetit, Gjykatës Themelore dhe si thirrës të asaj të apelit, dhe kemi mbajtur disa seante, si dhe po e përgatisim materiale për gjyqin e Strasburgut. Pos kësaj, nuk kemi qasje as në miliona euro të parave të grumbulluara nga qeraja e objekteve tona
në fondin RTP AKP. Pra, AKP-ja, në vend se ta mbroj poronën ton, ajo është bërë vegël shkatruese qeveritare kundër nesh. Sa i përket RTK-së okupuese, po të merohemi me pa përgjegjësinë dhe dilitantizmin në sajimin e programit radio-televiziv të nivelit të përçuditshëm. Ajo programin e varfër kulturor po e plotësor me videokaseta, ndërka gjatë vitit, filmat po e reprezon edhe nga 200 herë. Përveç kësaj, duke keq përdorur materialin ton arkivor, pa e cekur në autorsin individuale e institucionale, qka është krim ndaj së drejtës autoriale, po e sajon programin e vetë gjysmak. Andaj, për institucioneve tona shtetërore kërkojmë që të shpëtojnë pasurin ton të te qmurë arkivore, filmike e muzikore, që përshfrizohet e shkatrohet nga të tjene. Në RTK ka matrapas e përfiter të cilët duke luajtur me ndjenjet e punëtorëve nga privatizimi po u premtojnë nga 50.000 euro, kurse për shpenzime gjyqësore po u marrin nga 100 euro. Porosia ime do të ishte ajo që ata që kanë mbetur nga Radio Televizioni i Prishtinës të mundësohet, nëse është mosha, kanë moshën, që ta të realizohen për mes punës, punojnë, dhe të tjerve, për të tjerët, të gjendet forma e kompenzimit material për vitet që kanë kaluar në radio-televizionin e Prishtinës. Qeveria jonë nuk po në përgjigjë, në ka përgjigjë me memorandum, dirpo memorandumin nuk është plesu kur. Në përta në ka mashtru, kur një qeveria mashtru një institucion, si që jemi na ende jemi, sa jemi, edhe pse ata po presi që na të gjithë vdesim, e që ta glabrojnë kretë pronën tonë. Në mbra për e linjës, 8 hektar janë, i kanë glabru, edhe kanë dërtu ndërtesat, PDK dhe LDK. Gjavi Taliti me Isa Mustafa. Unë kam thënë edhe maherët, edhe prapë pa thëmë. Në Veternikun e kanë marë hotelit,